Kosova ka patur luksin të ketë presidente femër si rrallë vend në Europë. Dhe presidente dinjitozë, do thonë, zonë aty fetia ja. Ne kemi parë në vendet nordike, baltike, kryesisht që e kanë praktikuar, ose edhe vendet, po kryesisht... Po luan pesë në gjelë, asë, se dhe ato amerikanët e vunë presidente. Ndërkombëtarët e vunë, jo, dakord. Po realitetin Kosovë, marrin konsideratet në faktin se si u zhvilluan zgjedhjet dhe si u pranuan ato pas një diskutim. Kemi një sistem zgjedhor që nuk i ngjan fare këtij tonit. Sistemi ynë është e gjithë shoqëria jonë, gjithë sistemi ynë është i bazuar mbi një parim, mosbesimin. Ne jemi shoqëri ku mosbesimi është paradigma dhe mbi këtë tezë është ndërtuar gjithë sistemi. Roje mbas rojesh, ne nuk dim se sa roje kemi për votën. Sepse na është provuar kështu dhe nuk kemi faj, ëh. Dhe kemi zgjedhje më të gabuar të mundshme. Duke vendosur mosbesimin, jemi futur në rrethin vicios të shtimit të rojeve. Sepse çdo roje duhet i vëmë një roje tjetër dhe ende nuk kemi zgjedhur rojen e rojes. Do të vazhdojmë me këtë dhe do të një ditë do të përfitojmë gjithë rojen dhe do të jetëm gjithë. S'do ketë votues, do ketë vetëm roje, po. Ndërsa Kosova bazohet mbi tjetër dhe e ndjen këtë në diskursin publik, mediatik, që nuk e kanë këtë problem. Nuk kanë dyshimin. Vetë fakti që Ramush Haradina del për pak minuta pa u shpallur fare, vetëm bazë exit pollave del Euron. Është një realitet krejt tjetër. Mirë, po flasim edhe për një gjë, po flasim edhe për një revolucion elektoral. Sepse nuk është revolucion. Po jo, një sekondë. Është një evolucion normal elektoral. Dakord, vetëm një gjë. Ju thoni që ne jemi të ngjashëm, ne ndoshta nuk kemi shumë ndryshëm, po jemi të ngjashëm. Sepse në 2019, kur nuk filluan të vinin votat, të vënoheshin numrimi i votave të emigrantëve, u përleshën më keq se ne në Tiranë. Por kësaj radhe ishte rezultati i qartë. Kur është rezultati i qartë, edhe në 2013-ën spatja si dilemë. Prapë ndryshosh. Dha dorëshën Berisha, i uroi sukses Ramës. Edhe në 2005. Edhe kur negocuan për qeverisje, nuk është se unë mendoj që kemi diferenca dhe krahasimi midis realitete ndryshme që don gjithmonë. Sa i përket fenomenit Osmani, prapë nuk shoh në gjë dhe surprizë shumë të madhe, për arsye se fitoria është e vetëvendosjes. Dhe po të shohësh kurbën e zhvillimit të vetëvendosjes, ne kemi ardhur logjikisht edhe pas Osmanit do vinim këtu. Ja. Unë besoj që po. Atëherë unë si gazetar nuk e di çfarë regjizori tim masollën. Po, është një vit eksponenciale. Zotë Leshaj, liderat më të votuar historikisht. 2021 vjosa Osmani 206570 vota. Dakord. Në 2019-ën Albin Kurti që ishte më i votuar deri atëherë 183952 vota. Problem, është realitet. Shkon me kapitalin e vetë ajo. Kupto? Jo. Vjosa Osmani në 2019 ka qenë 176.016 vota. Ose votat e LDK-s aty ato. Jo. Në rregull, po është rritur. Megjithatë do të them. Është rritur me 30.000 vota nga 18 muaj më parë. Është sot më e votuar në historinë e Kosovës. Hajde shpjegoje ti këtë. Për mua ky është episod. Për mua është po, episod, se edhe në 2019 ka qenë shumë e votuar, a? Episod, kredi pas progres, mbajmë konsiderat e një fakt, që ajo, zonja Osmani, ishte mbarëse e disës së LDK-s. LDK-ja ishte kërthyër dhe një struktur me tre aktorë kryesorë. Po, ama reaguan votuesit. Këtë po them unë. Dalim te teza e bujën gjithë. Reaguan votuesit. Ndaj individet nuk reaguan dhe subjektet politikë. Kreta tipike, e pa zakon, kryesuesja e listës së një partie, të krahut gjatë, po themi, shkon dhe bëhet kryesuesja e listës së një partisë kundërshtare. Mirë, pra, po e imagjinon tu zonja Topalli të dali dhe të dali numri 2 i Partisë Socialiste. Po, diçka ti. A provohet ky njëjti efekt? Nuk provohet. Në Shqipëri s'ndodh kjo. Po pse s'ndodh pra? Ne jemi të rreshtuar ne këtu. Ndërsa ati nuk e kanë të rreshtim ideologjik. Ideologjik. Është rreshtim ideologjik që këtu s'të lejon, ndërsa atje ta lejon këtë. Po LDK-ja nuk ka një ideologji të shuar. Si? LDK-ja nuk dinë të ketë një qartësi të madhe ideologjike. Thonë që janë djathtë, po nuk është me vetë deklarim. Dhe i ka, sigurisht e ka goditur, se ti ku kryesu socialistës, ti ku në kratë në opozitë. Në më të është... Një ka, po, bjo, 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 ne duhet bëjmë pak historikë. Bjo, se une, e di që më përqenë mua të tek votimi i Kosovës, është guzimi që ata kanë... Për votë individuale. Që të votojnë më, ata dalë dhe votojnë, do unë nuk votojnë më, asë këtë, asë këtë, se rade, do votojnë një tjerë. Pasaj zjet e tjera, nuk do votojnë Albinin, do votojnë një tjerë. Që se do bëjmë një analizë, pak edhe më
ti qëndrojmë ca fakte, e pse nuk ndodh këtu? Ja pa një se sundja vesh, sistemi ka fajin e vet, krimi ka fajin e vet. Nuk është kaq pa shkaqe konkrete kjo punë. Kjo që po them unë. Ta gjejmë dhe përgjegjësinë e teleta jon një si po thuaj. Nuk ka një frym përgjegjësi. Sepse po ja më fal kulluri që ndërpres. Po po të ketë një masivitet votuesi që nuk votojnë tre partit kryesore, pra po të jenë në masë shumë. Këtu do rritet shumë te. Po një sekond, nëse janë në masë shumë ata që dalin dhe votojnë edhe vot proteste më. Po. Kupton ku diun çka mbaj mend për shembull në Amerikë. Kanë zgjedh Gomer guvernator si shenjë proteste. Pra kanë votuar në shenjë proteste dhe kanë zgjedhur njerëz nga më çuditshëm botë. E kemi në një shembull në Shqipëri. Nëse ju kujtohet, ngjeles i kujtohet më mirë besoj. Rasti i Shkodrës. Rasti i Shkodrës i Zotit Boriçi, ndjerit Boriçi në 96-ën. Partia Demokratike ishte Vollë zgjedhjet e 96-s, fitoi zgjedhjet e 28-orit. Ja 28-orit dhe çfarë ndodhi në Shkodër ku nuk priteshte fare, votoi e djatha e bashkuar, një alternativë e PD-s. Kundër arrogancës. Pra kur ka vot masive, nuk ka sistem të kapur që e mban dot. Tash kanë, po më fal, më keni vënë. S'ka problem. Tani çka ka ndodhur? Ka një histori të LDK pak problematike. Për shembull, zonja Termkolli, ka folur sot mëngjes me Lihati. Figurë historike e LDK-s, bashkë me Rogovën, edhe Edita Tahiri, kemi qenë në studio.